Teatri Operas dhe Baletit kanë mbërritur në Korçë me operan Flauti Magjik. Kjo vepër e Mozartit u shfaq në skenën e teatrit Andon Zakoçajupi, duke sjell një prej kyre veprave botërore për publikun korçar. Dirigjenti i Teatrit Operas dhe Baletit, Edmond Doko, tha se është një pjesë e vështirë, ndërsa u shpreh se është ndjerë i mirëpritur në Korçë, pasi ka qenë dhe herë të tjera në këtë qytet së fundmi, për të prezantuar për publikun korçar disa prej veprave më të njohura botërore. Në vazhdim të shfaqjeve që Teatri Operës zhvillon në Korçë në bashkëpunim me teatrin këtu dhe me Bashkinë e Korçës, ne vimi shfaqje shumë interesante, këtë radhë nga repertori i genialit Mozart, siç është opera Flauti Magjik. Sigur, kemi ardhur me Traviatën, jemi me Flauti Magjik, të tjera vepra vinë më tutje, është një plan i gjatë veprash, një bashkëpunim i cili besoj, sepse kjo vërtetohet nga mikpritja, jo thjesht nga interesi i autoriteteve, po dhe interesi publikut. Prania e një sopranoje australiane është risia e sjelljes së kësaj vepre në qytetin e Korçës, sa drejtoria artistike e Teatrit Operas dhe Baletit, Abigela Boshtina. Mund të them që është opera që ka revolucionuar vërtet operën, sepse u hoq dorë më në fund nga shkruajtura operave italisht, dhe këtë e ka krijuar Mozarti. Por më tepër që u futën dialogjet, e cila nuk është absolutisht asnjë gjë tjetër se në formën, themi, nëse do të përdornim fjalën e estrad për çësa më afër publikut, është një skeç i folur. Mendoj që kemi ardhur me stafin më të mirë të operës, sepse kemi sjell një soprano e cila bën mbretreshën e natës, arin më të njohur për gjithë publikun tër, nga Australia. Ai jeton në Vjenë, do ta dëgjoni sonte ka ardhur pikërisht për të dhënë shfaqjen e saj në Korçë. Flauti Magjik është opera e mbushur me mister, me magjinë e prallës mozartiane. Për herë të parë është vënë në skenë në Vjenë në 30 shtator të vitit 1791. Flauti Magjik ka shumë legjenda, ndërsa është opera e mbështjellë me një pulhur prallore. Të gjitha ngjarjet skenike dhe muzikore që zhvillohen në Flautin Magjik ndjekin një dinamik shumë të fortë teatrale, por e shkëputur nga një logjik dramatike. Me këto operë gjen shprehjen e saj më të lartë, toni popullor dhe komik, sensualiteti dhe solemniteti i shenjtë ndodhin dhe alternohen vazhdimisht përballë vdekjes.